Suat si një fitore, le themi, fitore të vogël, njohjen e realitetit politik, këtu e kam fjalën për grupin e Ri Themelimit, i cili prej muajsh nuk njihe nga majoranca, nuk ishin ulur në një tryezë. Po, a ka humbës në këtë mes? Pra, Zoti Basha në këtë pikë fiton, apo humb? Shikon, nuk ka ndodhur në një fitore, sepse Zoti Gazmend Bardhi ka qenë përfaqësues në të tryezë. Gjithmonë, nuk është se ushtua sot, ka qenë. E vetëm në bazë fitore mund të jetë qoftë ndryshon diçka në komisionin zgjedhor. Por aty nuk ka një komision të posaçme, mesa dëgjoj duke të thënë, po nuk po hyj fare. Po jo, do ta flasim vetëm pak më pak atë. Do t'ju pyes edhe për atë. Basha ka zgjedhur me vetdije. Madje ata që mbështesin. E mbështesin me vetdije që nuk do të bëjnë asgjë. Do presin tu bjer nga qielli. Thonë që njerë 100 vjetë kuturon dhe një patë e pjekur. Në base e besojnë. Unë e ti që thuet për kalemajt, për fmijet. Unë e ti që thuet për burat të rritur. A që mëtej për politikanë. Kjo është ndodhë me të bashkën. Dhe qëfar ka ndodhë në sot? Ka ndodhë ka që nga 2021-shi. Një patë pjet të cilën nuk po i dhe për rejena. Sepse nuk do të ekzistoj politikës. Nuk do të marri përgjësi politike. Nuk do të bëj betej politike. Nuk ka kaos të vërtet politike. Nuk mund të justifikohet njeriu që thotë kam çuar Zotin Aliberi të tej të çojë ca propozime aty. Po kjo është detyra minimale e çdo deputeti të bëjë propozime ndryshime ligjore etj etj. E kuptova. Qëndrimet politike njerëz bindi lexojnë. Kto nuk ekzistojnë. Po, të lutem Zoti Kadilli, në Parim është rënë dakord për ngritjen e dy komisioneve. Tani ka disa detaje, le themi të vogla. Ngritje të komisioneve sipas një ligji të ri, të votuar nga majoranca. Një ligj i cili është kontestuar, madje është çuar në gjykatë kushtetuese. Pra, ka një artific në këtë mes në gjykimin tënd përpara se të shkojmë tek komisionet e posaçme edhe tek nën komisionet për reformën zgjedhore. Po ti marrim me radhë. Shikoj, kemi më të vërtetë. Grupi i Themelimit nuk ka dashur të negocioj realisht për komisionet. Sepse, në qofë se kanë qënë pa knaqër me vendimin e majorancës, para një mund të drejtojshin gjykatës kushtetuese në shtator, tetor, kur kjo e dukshme. Dhe të mos bënin ato skena Nuk e di nëse më dëgjon, Zoti Kadilli, ka një ndërprerje të shkurtër, normale për komunikime të tilla Skype. Nuk e di a më dëgjon, Zoti Kadilli, rikthehemi? Po, mund të vijosh, po. Nuk e ndoqën rrugën institucionale. Jo se nuk e dinin që ekzistonte, ose nuk donin. Dhe sot gëzohen se do ndiqen rrugën institucionale dhe do merren vesh me majorancën për të rishkruar objektin e hetimit. Po pse se rishkrojtë këtë objekt hetimi në shtator, tetor, në dorë, po more me vezë, miell, flakadan, shashka, karike. Pse nuk e bërë? Pse nuk me 6 muaj shqiptarëve? Se nuk ulet që atëherë të shajtë të rishkruen bashkë. Dhe ta bimë si që qënë për të bërë. Zbini dhe akord, shkonë që ka të kushtetuese. Se i merë frymën shoqërinë shqiptare. E bën agresive shoqërinë shqiptare. Njërëzit të shojnë zizën. Nga që nuk marrin përgjigje nga politika, por shohin vetëm një teatr absurd. Një teatr arrogant, të dhunshëm, që i transmeton të ekspicit me qenë film horror. Fra përgjigje politike kanë para votuz dhe këta njërë. Gjithmonë do të ketë fanatik për secilën palë politike. Gjithmonë do të ketë njerëz që do votojnë sy mbyllur për të kozllëkun e tyre politik, sa ata fanatikët në stadium. Por ju janë këta, ata që bëjnë ndryshimin e shoqërisë. Qartë. Ta e bëjnë peng shoqërinë. Pra, sepse këta janë njerëz që duan çoban, këta nuk duan zgjidhje, nuk duan përgjigje për problemet e tyre. Pra, komisionet do të ketë edhe në Veroxha po të ngjallet sot i merr 20%. E kuptova. Pra, komisionet nuk janë qëllimi i Ri Themelimit. Po, nën komisionet edhe komisioni posaçëm kemi parasysh, po mundohem që të ricitoj edhe një herë atë që ka shprehur Zoti Çuçi, por gjithashtu edhe kryeministri Rama. Ai i tha këy fundit se kemi një proces, kemi një komision të reformës zgjedhore e cila skadon në 21 mars. Nëse nuk do të ketë një produkt, do të kaloj në kuvend. Edhe nëse jo, mund të shkojmë edhe me kodin e vjetër. Ndërkohë, nga ana e Zotit Bardhi duket se është lënë kuptohet se do të ketë jo vetëm bashkëpunim për reformën zgjedhore, po do të ketë një komision posaçëm edhe një nën komision. Tani në kushte të tilla, opozita a e ka mundësinë që të ushtrojë presion majorancës për sa i përket reformës zgjedhore?
E gjithë përpjekja po më duket që të mbetet po ky sistem zgjedhor. Dhe për këtë është krejtësisht interesuar edhe zoti Berisha, edhe zoti Rama. Zoti Rama për arsye të kuptueshme, për të konsoliduar avantazhin e tij politik, e zoti Berisha për arsye shumë të kuptueshme, për t'i ngrohur dhe mbajtur me shpresë disa qirin atje me idenë që do jenë në kryet listës, me një listë të mbyllur mundësisht, ose prapë me të hersin e papyshëm, e cili bëhet më i papyshëm për numrat e zvogëluara që pret të ketë opozita. Pra të gjithë kanë marrë limën dhe në prejnë vëmbët për atë tortën që do shpërndaj Berisha një natë përpare afatit që s'ka donë afatit për dorëzime e listave të deputetëve. Do më rëziten pjesa më e madhe, se s'mund të kenë shumë vënde, por do rinë prapë si ata që gënjen për herë dhe si fëmijët që gënjen gjithmonë, do në verë do të qëmë këtu apo aty me uktime. Pra, ju mendoni, se nuk do të ketë, nuk do të ketë reformë zgjedhore. Nuk do të aplikohet as vota e diasporës, as listat e hapura, as votimi elektronik, as ndryshime përsa i përket ndarjes në zona zgjedhore të Shqipërisë. Është talli e madhe të vazhdojnë të dëgjoj çdo njeri në diasporë të dëgjoj nga kushdo termin që ne po punojmë për votën e diasporës. Është talli e madhe me gjithë ata. Dhe unë insisto ata diasporës të reagojnë në mënyrën e tyre. E dyta, nuk ka kohë dhe nuk ka një marrëveshje. Dhe nuk mund të ketë një marrëveshje politike, sa kohë qëllimet e palëve janë për të mbajtur këtë sistem duan, se këtë sistem e provuan vetë. S'kam dhe mund të ndryshojmë. Edhe të se në njërë tonë kemi bërë gabime, që kemi bërë kështu. Me atë sistem kontrollojmë, ky sistem provoj kryetarokracinë. Në e kënë alfa dhe omega këtë destine politike brenda partisë. Shëmbja e kryetarokracisë fillon eksakt kënë ndryshimi i sistemit zgjedhor për zgjedhjet politike, parlamentare, por edhe për zgjedhjet brenda partisë. Dhe ne pamë se si partia që u rithemelua në 11 vjetor të 2021-shit u katandis në një mbledhje kryesie ku shumica dërmuese e antarëve të kryesisë ishin kundër kooptimit të dy personave që kishin pasur përballë, që s'kishin në vllaf pasën një vit për dy vite rije, ishin kundër kooptimit pa votë, ndryshimit statutit për të mundësuar karrierën këtyre, dhe tani shtrënguan dëmbët dhe votuan. Se votuan? Kundër bindjet e tyre. Për çfarë? Sjell në i vot në njëri prej atyre, ata po kanë ardhur të marrin votat e Berishës, se Berisha e ka ato 20% të vetë. Edhe kur mos jetë në të jetë, jetë i gjatë të ketë, se kur se logarismin kujit, por edhe kur mos jetë, prapë do ketë fanatik se Berishës, që du t'i kjerë ato vota. Dhe prandaj kanë ardhur të hanë nga çanaku i Saliu. Po nuk është punë kjo, nuk është politikë kjo. Kujt i intereson se Berishë bëhen deputet? Ta janë deputet, dhe nuk po ja zgjidhin hallin shqiptarëve. Këta janë deputet dhe nuk po ndryshojnë për mirë asjetën e shqiptarëve, dhe nuk po japin as shpresë shqiptarëve. Se një shqiptar që ikën, shpresën e ka të vrarë nga pushteti, që është i keq, i deformuar, korruptiv, regjim, të gjitha i meriton, po e humbin më tepër se opozita nuk jep shpresë. Më duhet përsëri diçka. Dakord, opozita ka qenë për çargje gjithë këtyre muajve, viteve, zoti Kadilli, edhe këtë duhet ta konsiderojmë. Ju lutem ta mbarojë këtë fushë. Ne jemi më keq politikisht se në krizën e vitit 89-90. Atëherë kishim një diktaturë, po që dhe si qeverisje kishe falimentuar. S'kishte më asnjë ide, çoi njerëzit në uri. Po tani por kishim opozitë. Të lutem, kishim opozitë, jo politike, por shpresë për opozitë, shpresë për ndryshim. Sot kemi një qeverisje të degraduar, pa ide, të konsumuar 100%. Në nivellet e gradës e regjimit, kemi opozitë politike, po nuk kemi shpresë, sepse opozita politike është një lloj si shumica, në vesë e vetë. Në qofë se ne pranojmë që të korruptuarin tonë, e shajmë, e akuzojmë dhe pasaj dhe një oskajtje, se na duhet jemi bashkë, kërëzojmë atë korruptuarin tjetër, harrojmë korupcionin tonë, për atë korupcionin tjetër, që arithot të qytetarëve, nuk të asgjë. Çfarë shpresë jep një njeriu kjo? Që do ndryshoj qeverisë apo edhe tam të korruptuarit, apo të themi ke historia e atij deputetit socialist që tha ne nuk do vjedhim si këta, do vjedhim ndryshe. Qartë. Kjo është një tetë politike shumë shqiptare. Për këtë janë të shqiptarët. Kjo është demokracia.